Nxënësit e klasave të para dhe ato të klasave të 10-a do të mund të regjistrohen këtë vit të ri shkollor vetëm nëpërmjet portalit iAlbania. Mirpo, kjo ka nxjerrë në pa disa problematika, siç është mungesa e internetit apo deri në mosposedimin e një adrese në këtë portal. Këto janë vështirësit me të cilët janë përballur prindërit këtë vit të ri shkollor. Mësuesja Rizvana Nano, e cila është edhe pjesë e grupit të punës në gjimnazin Qemal Stafa, thot për ABC se shumë prindër i drejtohen shkollës kryesisht për çështje teknike. Disa prej tyre nuk kanë mundur të hapin asnjë adresë e-maili. Problematikat janë disa, duke filluar që nga mungesa e një adrese në iAlbania. Janë të pa aksesuar në akoma, nuk kanë një adresë në iAlbania. Tjetër janë që nuk mund të kenë skaner në celular për të skanuar dokumentin që është dëftesa. Tjetër, nuk kanë internet, thonë që s'kemi internet. Nuk kanë dokumentin e legjitimuar që është vërtetimi që janë banor të lagjes. Këto janë problematikat, vinë, kërkojnë dim, janë blokuar adresat e iAlbanias. Mundohemi që ti ndihmojmë për t'i zhbllokuar. I drejtojmë, i themi që duhet kjo, jemi këtu gjatë gjithë kohës. Drejtoresha e gjimnazit Qemal Stafa, Klotilda Jaupaj, tregon edhe për disa raste specifike, kur regjistrimi i fëmijëve është i pamundur për të kryer online. Ka dhe raste për shumë fëmijësh të cilat nuk mund të regjistrohen dot nëpërmjet iAlbanias, raste të cilat ne i kemi përcjell, edhe jemi në pritje të zgjidhjeve të situatave. Këto janë raste për shumë kur prindet janë në emigracion dhe kanë pamundësi aksesimi ose kur janë në proces divorci dhe nuk e kalu kujdestaria etjera me radhë. Shkollat të ndryshme të kryeqytetit përballen me kërkesa më të larta aplikimesh se disa të tjera. Gjimnazi Qemal Stafa është një prej tyre. Drejtoresha Jaupaj thotë se kjo është një sfidë më vete, pasi ka prindër që për këtë arsye vonojnë procedurat e regjistrimit. Një pjesë e lënë mungesën e regjistrimit dhe në mënyrë qëllimshme, që të regjistrojnë në institucionet që ato dëshirojnë që të jenë. Ka edhe nga ato që e lënë dhe ditën e fundit, që faktikisht është problem shumë i madh për ne, sepse ti duhet i kthesh përgjigjen brenda X ditëve dhe sistemi të mbyllet, pra qytetarët duhet të ndërgjegjësohen. Të gjithë prindrit kanë afat deri në datën 25 gusht për regjistrimin e fëmijëve në klasat e para dhe të 10-ta.